Përshëndetje, cilat janë informacionet e fundit? Turnet, si kurse e përmendit edhe ju pak më parë, nga ndërtesa komunës së re, në lagjën Arbëria të Prishinës, ka rënë pullazi rreth 5 kate më poshtë si që bie nga konstrukti i kësaj ndërtese, duke zënë një vajzë e cila ka qenë duke ecur në trotuar prej qendrës së qytetit në drejtim të lagjës Arbëria. Si zhugët kemi pak të lashe teknike, gjithsesi a do të bëjmë përpjekje që të rilidhemi vetëm pas pak me gazetan Rina Mujku për më shumë detaje. Tani me duket se linja është në rregull. Atëherë nëse lidhja po vazhdon, isha duke thënë që sipas informacioneve që kemi marrë deri tashti, vajza ka qenë duke ecur nga qendra e kryeqytetit drejt lagjës Arbëria në trotuarin për skaj ndërtesës së objektit komunal të Prishtinës këtu në këtë lagjë dhe është zënë nga kulmi ku menjëherë ka marrë ndihmën e parë prej qytetarëve të cilët kanë qenë duke drekuar në njërin prej kafeterive lokaleve këtu pranë, ka treguar edhe pronari, menaxheri i këtij restoranti për gjendjen e vajzës, e cila pasi ka marrë ndihmën e parë prej personave të cilët kanë qenë afërsi, natyrisht që më vonë kanë arritur në vendin edhe ekipet mjekësore, emergjenca e kryeqytetit të Prishtinës në fakt, sipas të cilëve vajza ka pësuar lëndime në kokë, politraum dhe thyerje në fraktura të tjera, me qëras të shdërguar me njëherë në qendrën klinike universitare të Kosovës për të marrë trajtimin e nevojshëm, i cili është gjigje zyrtare prej policisë së Kosovës për shkak që ekipet e forenzikës kanë arritur vetëm pak më herët në vendin e ngjarjes, kanë vënë numrat e provave tek të gjitha elementet që konsiderohen si fakte për këtë që kanë ngjarë vetëm pak më herët pra në mesditë këtu në kryeqytet dhe sikurse po mund të shihni prej pamjeve janë 4 makina që kanë mbetur akoma në trotuar e mbi të cilat kanë rënë disa pjesë të kulmit të ndërtesës dhe një shtyllë elektrike dhe po ashtu një tjetër në cilën është vendosur ndriçimin, ndërkaq një makinë tjetër e cila po ashtu është thyer është larguar nga vendi i ngjarjes më herët prej ekipeve tjera ndihmëse që kanë arritur këto. Nuk është e mundur derisa të përfundojnë të gjitha punimet dhe derisa të largohen edhe makinat edhe pjesët tjera të cilat kanë rënë nga kulmi i ndërtesës së komunës së Prishtinës, që të kalohet në fakt këndej pare për shkak që është siguruar menjëherë perimetri qysh prej vendit nëse po mund të shihni atje në afërsi të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë dhe deri pak më poshtë tek disa lokale tjera që ndodhen në afërsi të objektit të komunës. Deri para pak çastësh, pranë ka qëndruar edhe nën kryetari i komunës së Prishtinës Alban Zogaj dhe drejtori investimeve kapitale Krenar Xhaferi, të cilët nuk janë prononcuar akoma për media, mirë po kanë qëndruar këtu vetëm derisa ka nisur që të bie shi dhe nuk kemi akoma një qëndrim prej zyrtarëve të komunës për këtë që kanë ngjarë, natyrisht derisa gjithçka të zbardhet, duke qenë se ekipet e forenzike kës pak më errët kanë dalë edhe në kulmin e ndërtesës për të fotografuar dhe për të parë arsyet kryesore që mund kenë shkaktuar këtë rast dhe rrëzimin. Era e fort, por me siguri që ekipet kompetente do të dalin me qëndrim se çka në fakt, ose nëse ka pasur prishje të tjera, apo ndërtim jo të duhur, sa për të mos i bërë ballë erës së fort. Do të qëndrojmë këtu edhe më tutje, derisa të largohet dhe të pastrohet vendi i ngjarjes për të marrë edhe të dhëna zyrtare prej policisë dhe institucioneve të komunës. Pa tjetër, Rina, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë dhe të gjitha detajet që